Partia Demokratike ka propozuar ndryshime të reja për reformimin e sistemit zgjedhor. Vetëkreu demokrat Lulzim Basha kërkon krimin e një senati që sjell një parlament me dy dhoma, ku nga një anë duhet të jenë 100 deputetët e parlamentit dhe nga ana tjetër 40 anëtar të senatit që do të ngrihet për të kërkuar llogari qeverisë. Kryedemokrati thotë se duhet vetting paraprak për të gjithë kandidatët për deputet dhe kryebashkiak, gjë e cila sipas si të bëhet nga një organizëm i ri dhe i pavarur. Prandaj un kam propozuar ndryshime duke nisur me ngritjen e një senati, një dhomë të lartë që ka mandat llogaridhënien e qeverisë. 40 antarët e senatit zgjidhen bashkë me 100 antarët e parlamentit. Numri i të zgjedhurve mbetet pra i njëjtë. Dhe po njësoj mbetet edhe kostoja për taksa paguzit shqiptarë, por mundësia e tyre për t'ju shërbyer njerëzve do të ndryshoj në mënyrë drastike. Qeveria nuk do të mundet më që të sjellë vërdall një parlament pa dhëmb, pa dinjitet, por tashmë do t'i duhet marë parasysh dy institucione të vitalizuara e të fuqizuara nga vota juaj. Ne do të ndryshojmë mënyrën se si organizohen dhe kontrollojnë zgjedhjet. E para, ne do të mundësojmë një kontroll të plot të kandidatëve, që do të parashikohet edhe nga kushtetuta, edhe nga ligji. Ky kontroll do të bëhet nga një organizëm i ri, i pavarur, qëllimi vetëm i cilit do të jetë siguroj të zgjedhur të pastër dhe me integritet. Kryedemokrati Basha i shkruktur kërkesës së tij për një qeveri kujdestar 100 ditë përpara zgjedhjeve, derisa Shqipëria të bëhet antare e Bashkimit Evropian. Së fundi, propozojmë që derisa Shqipëria të bëhet antare e Bashkimit Evropian, 100 ditë para zgjedhjeve, shqiptarët kanë një qeveri kujdestare që të jetë thjesht menaxhuese e procesit, që të garantojë zbatimin e ligjeve dhe votën e lirë për shqiptarët. E di që shumë njerëz janë të lodhur së dëgjuari për rrezikun që i kanoset demokracisë tonë. Gjithë jemi zhgënjur diku nga përfaqësuesit tan. Por është e lehtë dorëzohesh, thuash që jemi të gjithë njësoj, ky do të ishte një gabim i madh. Nuk është e thënë të jetë kështu. Ne mund dhe do ta bëjmë më mirë. Në kërkesat e Partisë Demokratike, kush financon partitë politike duhet të parashtrohet nga tendrat publik. Pika ku PD insiston është dhe teknologjia, identifikimi biometrik, si dhe votimi dhe numërimi elektronik. Pas publikimit të propozimit të Bashës, ka ardhur dhe reagimi i Damian Gjiknurit. Gjiknuri thekson se kur pritej që opozita ajo është parlamentare të ishte në tryez ditën e sotme, ajo është u mbledhën. Sipas Gjiknurit, propozimi i Bashës për dy dhoma është trajtuar nga Kuvendi i Shqipërisë në reformën kushtetuese të vitit 98. Duke vlerësuar të gjitha rritjet në tryez, Gjiknuri thekson se me këtë lëvizje Partia Demokratike kërkon sabotimin dhe dështimin e tryezës zgjedhore përpara datës 15 mars.